Një luan i detit sulmon një vajzë të vogël dhe e hetha të në ujë. Ja disa pamje dramatike, teksa luani i tërheq me gojë vajzën e vogël dhe e hetha të në detë. Më pas në detë është hedhur dhe ja ti vajzës i cili e kanë nxjerr jashtë, por që të gjithë janë të mëruar për disa momente. Kjo video është përndar masivisht në rrjetet sociale. Për të dhënë mesazhin që prindri duhet të jenë tepër të kujdesshëm kur lën fëmijët pranë kafshëve, edhe nëse ato janë të buta. Duhet tepër kujdes, sepse një pakujdesi e vogël mund t'u kushtojë shtrenjtë, duke humbur jetën e fëmijëve tuaj.